Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلوات الله وسلامه على هذا النبي الداعي إلى الحق وإلى سبيل الرشاد وعلى آله وأصحابه الذين هداهم الله فبهداهم يهتدي إلى يوم الدين خصوصا منهم على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي
وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فيقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. İfadelerimi ve mazlum Allah'ın Celle Celaluhu içili oşte kriyumusi të gjitha botnave dhe furnizusi të tine me të mirat të pafundshme. Salavatet dhe selamet tona ja përcjellmi Hazreti Muhammed Mustafas sallallahu ta'ala alihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tani familjes sahave dhe zë një besimtari në faqe të tokës se tjetë kjo botë. Le lusim Allahin Gjellëshanuhu që në këtë ditë të bekume, në këtë ditë kur falet namazi i javës, lutje tona, i badete tona dhe gjdo loj zikri dhe tobe dhe çdo lloj plani dhe lijeti të hajrit që kemi pasë, kemi do ta kemi kabull e magull të boja. Tema e hutbes së sotit, të ndeshëm vllazër dhe motra, është vazhdim i hutbeve të kalume, djertet dhe havet e neve besimtarve islam shqiptar një herit, tani edhe djertet e havet muslimanëve në përgjithësi. Një ka posaçme është çështja e shkollimit. Mandej pas kësaj është një pikë speciale lidhje me aktivitetet tona në xhamin tonë, në xhamatin tonë, në këtë diasporë të bekuar që na gjendemi. Para se të folim për këto djerte të cilët gati se të gjithë i dina, është më të cekët se feja islame në fillimin e vetë, në kohën e Muhammedit selam dhe shokëve të tij morr hof të madh në përpara të zhvillimit dhe përparimit saqë nuk mund të përshkruhet. Tani pas disa dekadeve ndodhi një përçarmje mes muslimanëve e cila u quajt al-fitnatul kubra, konflikti madh, dhe Islami pjesërisht stagnoi. Mirë po shpejt bota islame me udhëhecinë e dinastisë abbaside përsëri u ngjall dhe shkoi në punë të përparimit dhe zhvillimit, e mandej ndodhi e njëjta edhe në kohën e dinastisë Emevite në Spanjë. Më vonë, me udhëhecinë osmanlive, bota islame arriti gjëra të cilat askush si ka arrit në historinë islame. Mirë po, në 200 vitet e fundit, bota islame filloj të rëpullohet prej snatit të poshtë dhe shkoj aqë mbas sa që e arrit i funin e pusit. Shto, bota islame sot vjen në kategorinë e vendeve më të mbrapametura në botë. Edhe më herët është cekë, se bota islame ballafaqohet me një përqindje të madhe analfabetash. Ymeti i ikres, ajetit dhe urdhit për lexim dhe shkrim, ymet as nuk lexon, as nuk shkon sa duhet. Për fat, edhe muslimanët e Ballkanit, shqiptar e bosnjak, në të njëjtin problem ballafaqohemi dhe krahasim me tjerët, numri i analfabetave të shqiptarëve dhe bosnjakëve është më i madh se të tjerët. Ala më interesant është se ne edhe në diaspor, në këtë Evropë, në zemrën e dijes dhe shkencës, me të njëjtin problem ballafaqohemi. Si pas një statistike që është bërë në Berlin, fëmijët e të hujve, atë hujt 90% janë muslimant,
Nu că vă ajung în școală în alta, pasi ca nu si. Dhe disa vende të botës si islame ende sundojnë sistemet feudale. Kurse disa vende të Afrikës, edhe pse popullata e disa shteteve është më shumicë muslimane, ata sundohen dhe qeverisen nga pakicat jo islame. Feja islame nuk është kundër pakicave, por e drejta kërkon diçka tjetër. Tani, qka është edhe më e keqe, edhe pse sot bota islame është me shumicë edhe rrume nga kolonializmi, ajo nuk është e keqe, apo nuk është rahat. Në vend se të qyri që të përparojnë dhe të ngrejnë standartin e jetës, ata e kanë humbën besën me zveti. Popujt e vendeve islam masovikisht distancohen prej qeverijave të tyre, sepse janë të trahtome. Edhe si shofim, për dit, konfliktet vind të ushtua, mendja mës me të kapë. Të gjitha këto janë fakte, përanda për të vërteta, se bota islame ende fle, dhe nuk pa mermenja se ka musliman në botë që nuk pyt athu val, ku është belaja. Pytje me vend, e cila kërkon përgjegje, apo gjegja nuk është e lejtë. Ata që nuk e njofin islamin, por e shofin halët e doktët të muslimanve, ata thënë, Allah e narujt, shka ku i këti hali është vetë islami. Kështu thënë ata që nuk e njohin të vërtetën e islamit, kurse ne, kurse ata që e njohin islamin, ata thënë, kjo nuk është vërtetë, sepse si pas islamit, si pas asaj që na e dim, islami është diçka që këtë halë nuk e akceptonë, por musliman janë diçka tjetër dhe ata me dobësitë e tyre jo islame janë veç kaktar të këtij halli. Pra islami që li disa herë në histori ngrit i kanë ngrit musliman të vërtet në kulm të kulturës dhe civilizimit është i njëjti, por musliman të sodit nuk janë se ata të ngritur të asë shkale që ishin ata. Shkurt, faj nuk është këtheja islame, si shtënë ata që nuk e njofin islamin, por fa jo është e vetë ne musliman të cilët, ne vetë, ne të cilët në vete kanë pak, ose shumë pak, ose mozala jashtë emnit as pak për islamit, a paraqiten si musliman. Dopsit e muslimanve, larg islamit e kanë si e një situatë shumë të çuditshme, sot, musliman një përgjunah e lufton muslimanin dhe vriten me zveti dhe vërtasin Allahu Akbar kundër një qetrit dhe derdhe gjak i mejte më spet akab. A thugal, a ka rrugdalje. Edhe këtë pyte e bon zveni musliman që e ka një zerre imani, po mua mërmendja se këtë pyte e bon edhe jo musliman të cilët kanë një tronjohuni për këtë fejtë të bekume. Ulemaja e fesë islame sot konfrontohen me këtë pytje historike dhe mundohen të përgjigjen. Ata thojnë e para se për fakt të mirin masa dërmuse botës islame e ban islamin dhe besimin islam aqë sa e din me zemër e shpirt. Kjo në një anë, kurse në anën tjetër në botën islame në kohën e fundit tek tuk, elita e saj ka fillu të shtirohet prej komplekseve dhe frigave të panevojshme dhe të jetonë si musliman kudo që të gjindet. Tani ulemaja duhen islamin të propunojnë dhe konceptojnë ashtu si ka hije, të organizohen ashtu që t'ju përgjigje nevojave të kohës dhe të jetë aftë të përcjell me islam zhvillimin e shoqërive moderne. Ulemaja duhen të bashkojnë të kaluamen dhe të tashmen e të dërtojnë të ashmen, të bashkojnë të vërtetën islame dhe të vërtetat moderne shkencore dhe të ngjallin vlerat shpirtërore dhe të materiale e të ecin para. Ulemaja duhen të rindërtojnë marrëdhëniet njëherë në mes veti musliman e tani në mes muslimanëve dhe muslimanëve ashtu si ka para pa
Kurani Azimushan. Ata thënë se duhet të përpunohet një platformë ideore politike në bazë të vlerave islame të popullëve musliman, të dreshëm vllazër dhe motra. I ceki sot këto gjëna sepse besojmë se janë gjëna aktuale të cilat na vrasin, na prekin dhe shkaktojnë dhimbje dhe dhe. Të cilat, pra, direkt dhe indirekt jemi të, si tom, me këtë pyte miremi. Përsa na përket neve muslimanëve në diaspor, ne gjitime një hal specifik, ne momentalisht jemi njerëz me dy vatana, por në rëndësi është se të ceket se ne hamd Allahut, i kemi mundësia të jetojmë si musliman dhe evropian të vërtet, andaj dua pak të ndalem në këtë temë dhe lidhje me raport, në një raport të shkurt dhe aktiviteteve tonë dhe gjamisonë. Të gjithë të shofim se gjemati ju në hamd Allahut është një gjemati cili ka arrit në punën dhe aktivitetet e veta të këtë pesh islamën e këtë qytet dhe malak. Investimet tona gjatë viteve të kaluara kanë qenë paralel edhe për zhvillimin material edhe për zhvillimin moral të popullit tonë. Tani, paralel është ruajt interesi fetar dhe kombëtar i popullit tonë, si kur së është ruajtën edhe interesi i shtetit Gjerman ku jetojmë. Kështu, hamd Allahut dhe falënderit punës sonë së përbashkët kemi arrit të kemi sukses, të jemi të pavarur me qiraja edhe nevoja tjera të pretjerve. Ju po shifë, na po shofëm se në kone fundit hamd Allahut, pasi që u lirum prej borxheve që kishim ndaj bankës Eurohipo, ishte është bërë një investim materiali madh në restaurimin e lokalit të pohapsirës xhamis, por kjo nuk është mjaft. Në plan është që të bëhet edhe abdeshanja me të gjitha pjesët tjera, mandej të bëhet verne dhe undi ose fasada objektit, a mandej vjen edhe medresja e cila është plan e cila nuk është letë, por interesant, medreset bëhen munat të kushët më të randa, aty intervendon Allah e Gjallëshonu. Si pas të donëve të arkataris të artës nga Gjamis, nga arkatari a Gjiluani, deri më tashti janë hargjua 140.335 euro e 2 cent. 67.622 euro janë mjetet e sërgijave të dy bajrame dhe mjetet të cilat janë të buan nga donatorat e kësaj Gjamije apo Gjamati. Dikushi ma shumë, dikushi ma pak, por si që shifti nuk është shumë e vogël, ka dhe persona të largët që ka diqa kanë ndihmua, ne si kryesi. Ne si kryesi dhe unë si imam, i kësaj xhamie dhe kësaj qendre të gjithve me zemër e shpirt, ju falenderohemi dhe lusim Allahun Xhaleshanuhu që të shpërblen në këtë botë me shëndet e bereqet, e në botën tjetër me mëshirën e ti të pafushme dhe me xhenetet e ti të bukra. Kurse shumë tjetër, 72.713 euro e 2 cent, janë mjetet të cilat janë paguajtur nga kasa e xhamis. Detalet e këtyre haxhimeve janë kështu. Xhenja e podit me material dhe punë ka kushtuar 31.898 euro e 37 cent. E striku 8.000 euro. Stukatura ose kjo hjeshia këtu para pjesën e parë përpashme të xhamis, ka kushtuar 12.500 euro. Te pikat 42.880 euro, kamerat 5.500 euro, troken bau, murnat e ri, 33.900 euro, materialet e ndryshme nga bau marti, 4.656 euro, 65 cent, gjithsejt, 114.335 euro e 2 cent. Si do që jetë të jetë, akcionin vazhdon dhe më të tje, sepse paksaj në plan është që të rastarojnë pjesën e abdeshanës e cila si pas dëshirës tonë duhet të jetë model edhe për xhamia tia në diasporë. Deri sa na e kemi një objekti që se ka kush, jo vetëm në Hamburg. Por edhe më lart, ne duhet edhe funksionimin e këtij objekti ta sjellni në atë nivel që të jetë shembull i mirë për të gjithë ata që mirën në organizimin e jetës fetare në diasporë. Apeloj,
apeloj në emrin e Kryesisë, dhe në emrin e juj, dhe në emrin e çdo një dashamirë të fesë islame, dhe në emrin tim personal, që fesë sonë të popullit tonë, dhe vendit ku jetojmë Gjermanisë, të dalim Zot, dhe mos të humbim kohë me gjërat pa nevojshme. Si mi fetar, si mi plotësues në gjuhën shqipe, i cili momentalisht nuk funksionon si duhet, tani mësimi i rregullt në shkollat gjermane për fëmijët tonë është investimi më i madh për ndërtimin e popullit tonë në diasporë. Djemë tonë dhe nipat tonë të rangit të gjitha mësimeve që u cekën janë burrat dhe babat e të nesërmes së popullit tonë, kurse bija tona dhe mesa tona janë gratë dhe nënët e të nesërmes së popullit tonë. Antaj, ata t'i arsimojmë, e t'i edukojmë, t'i shkollojmë me shkollat nata e t'i furnizojmë me mësime fetare, me mësime fetare të plotë. Ne duhem amanetet tona të shenjta t'ja u përcjellim që ata të dinë kush janë dhe çka duhen. Nuk ka nevoj të jenë kopje thjeshta tonat, për ka nevoj që ata të dinë kush janë, çka është e kalumi atyne, çka është e tashme dhe ata kush kojnë e tashmen. E të jetë, e të jenë në atë nivel që koha dhe vendi ju alip. Simi fetar për fëmijët mbahet në xhami, në çdo të shtunë dhe të diele prej ora 11 deri te namazi i drekës. Kurse në Vedel, Wilhelmsburg dhe Auton, mbahet ditëve të punës mbas dite. Tani, mos harrojmë se simi fetar për fejma të rritura me mosha të mdhoja, gjithashtu është investim material dhe moral për të mirën dhe dobi në popullit tonë në diasporë. Me këtë pësim, familjeve tona ju mundsohet që të kenë nëna të arsimume dhe shkullume në pipame të njohurive islame. Zotë shtune dhe të dile në këtë xhami, në pjesën e grave ka mësim fetar për gratë, të cilat dëshërojnë të mësojnë leximin e Kuranit dhe të fitojnë dituri e njohuri tjera islame. Zotë dile prej ora 2 pas dite në gjuhën gjermane ka mësim fetar për ata që flasin gjermanisht, po edhe nëse nuk janë muslimane. Të janë disa nga aktivitetet tona të cilët duhet të mbështeten nga të gjithë faktorët përgjegjës që miren organizimin e jetës fetare në këto vende. Tani, e cekje fendia, apo zë fendia se këto letra që i kini marën, të janë letra shumë të rëndësishme. Na gjindemi para një rasti historik, ku Hamburgi, politika Hamburgit komplet ka shprej vullnetin që të pranon fejnë islame si fejnë zyrtare. Dhe këtë të jetë në këtë vend që të mlandi i parë që një gjotë tjilë ka davan. Dhe shumë kushtje që i ka li për në mplëtsove. Kushtje i parë ka qenën bonu bashkë edhe janë bisedojnë. Ti kushtë hamda Allahut, Shura, Dianeti, edhe Fau Kalciti, Suleman Gjit, tri organizate bandoja, e gjithë në ngune për bashkët dhe plësur këtë kusht. Pajsu plësur këtë kusht, këtë kusht, edhe shumë kusht e tjera me shkremi janë detalizohet. Ashti, shteti thot, okej, në Hamburg ka 150.000 dhe 170.000 musliman. Na dum të adim, ju sa numër, sa përqind i përfasojni këta muslimanët. Edhe jo me xhamia jonë, të gjitha xhamiat duhet të bëjnë regjistrimin e antarëve të vetë. Dhe të thonë se xhamia shqiptare, për shembull, përfason 5% të shqiptarëve në Hamburg. Dhe sa ma shumë, ajo është shumë më mirë. Se mund të thonë se në Hamburg jetojnë 150.000 musliman, por ju i përfasojni për aty në 30.000-40.000. Atëhere, s'ka nevojnë për në fejnë islamë. Më do dhe kjo. Andajna e kemi bon, edhe Shura, edhe Dianeti, edhe Fau Kaceti, ka marrë këtë aksion edhe ju lutna, ma seriosisht, të kemi kujdes, këtë letër në mos të fukmi, po të mushmi me kujdes, e të apërcilën me kujdes. Dhe sa ma shumë tje se numri jonë, ashtë ma mirë dhe tjetë të ashtë më në tonë. Pra, kjo është lidhe me këto raportet dhe punte tona që i kemi bënë dhe që dhe t'ju bënë të ashme. E ceka dhe medreze. Medreze nuk është gjojë letë, por ajo dhe tjetë kulmi, ajo dhe tjetë
që të mai punora e fundit, që të vinë punës tonë, saj gjeneratë dhe kësaj ditës, dhe të ashtë dhe të lomë që të vazhdo një shalla me hajre bereqet në të arshme. Pra, edhe një gjokëm se ceki se një antar i Gjamir Soni vjetër, dhe ceki asë vëzifendia se kanë marë pjesë dhe pjesë kanë vdekën, a gjithë në edini i shkupit i cili usilësin dhe komplet kanalizimin e abdesanës në Erboni pa fillim atëhere, pa asë një farë pagese, a i kanë ndru jetë para disa ditre dhe t'ja falmi namazin e gjenazës mas namazin gjumos. Allah ja ti gjenetin nasib ja boft, Allah ja gjith i metit Muhammed që vdesi me la ilahi illallah dhe njërzi dhe mirë me gjenet i shpërbleft edhe neve zoti i arabi ne boft nasib që fund t'i kësa jetet jet me shahadet eshhedu en la ilahe illallah wa eshhedu enna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Heutige Thema, liebe Brüder, ist Fortsetzung von der vergangenen Hutba. Wir wissen, liebe Brüder und Schwestern, dass Islam eine Religion ist, die von Gott offenbart worden ist. Und historisch, er hat in Zeit von Muhammad a.s. eine unbeschreibliche Erfolg erreicht. Später, die Muslime ein paar Mal waren auch in der Spitze, wie zum Beispiel in die Zeit der Abbasidische Dynastie in Bagdad und in die Zeit der Umayyiden in Spanien und am Ende auch in die Zeit des Osmanischen Reichs. Aber seit mehr als 200 Jahren die Muslime bis heute nur zurückgehen. Eine schwere Situation, die man nicht beschreiben kann. Deswegen jeder von uns fragt, was ist passiert und woher kommt diese sehr komplizierte Lage. Die Antwort ist unterschiedlich, weil jede Sicht unterschiedliche Gründe und jeder will auf unterschiedliche Art und Weise seine Lösung formulieren. Aber der Islam mit seinem Allahu Ta'alas Buch bestimmt hat eigene Lösungen. Einige islamische Gelehrte sagen, der Koran soll richtig bearbeitet werden und ein koranisches Konzept herstellen, der zu aktuellen Fragen antwortet und in dieser Zeit, für diese Zeit, Lösungen formulieren wird. Die Muslime sollen die Vergangenheit und Gegenwart zusammenbringen, um ihre Zukunft zu bauen. Sie sollen Islam und moderne wissenschaftliche Ereignisse zusammenbringen und aktiv ihre Stelle in dieser Welt gehört, suchen und finden. Die Muslime sollen ihre Beziehungen mit Muslimen selbst und dann mit den Muslimen auf Basis des Koran bauen. Die Muslime sollen eine gemeinsame politische Plattform haben, die sich auf die koranische Lehre basiert. Diese sind ein paar Punkte, die einige Gelehrte massiv potenzieren. Es gibt noch vieles über dieses Thema zu sagen. Aber am Ende wollte ich erwähnen, dass wir in Diaspora eine spezifische Lage haben. Kurz, Gott sei Dank, wir haben die Möglichkeit, als Muslime und als Europäer zu leben. Und das ist eine große Allahu Ta'alas Nimet oder Gabe und Gnade. Möge Allahu Ta'ala uns helfen und uns auf den richtigen Weg führen. Amen. Ela in ahsan al-kalam wa bligha nizam, kalamullah al-malik al-aziz al-allam. كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.